Thënie nga Hipokrati. Hipokrati ishte mjek, gjeograf dhe aforist. Konsiderohet edhe si babai I mjekësisë. Citojmë disa prej thënieve të tij. Është vështirë të kuptojmë se çfarë lloji personi ka një sëmundje, sesa çfarë sëmundje ka një person. Në rrethana natyrore, ata që janë fizikisht më të shëndosh vdesin më shpejt se të dobëtit. Për të këqija ekstreme, duhen zgjidhje ekstreme. Ekzistojnë vetëm dy gjëra, shkenca dhe opinioni. E para sjell dije, e dyta ignorancë. Bëj që ushqimi të jetë ilaçi yt dhe ilaçi të jetë ushqimi yt. Për secilin qumshti I species së vet është I shëndetshëm. Ai I specieve të tjera është I dëmshëm. Sëmundjet që I shpëtojnë zemrës glabërojnë krejt trupin. Disa pacientë e rifitojnë shëndetin vetëm falë kënaqësisë që marrin nga zotësia e mjekut. Nga truri dhe vetëm nga truri lindin kënaqësitë, gëzimet, qeshjet, e shakat, ashtu si dhe dhimbja apo pakënaqësia. Si gjumi, si pagjumësia, përtej masës janë sëmundje. Gjërat të shenjta u shfaqen vetëm njerëzve të shenjtë. Njeriu I zgjuar duhet të konsiderojë shëndetin si gëzimin më të madh të njeriut dhe të mësoj se si përmes mendjes së tij të nxjerrë mësime nga sëmundjet e tij. Shërimi është I lidhur me kohën e nganjëherë edhe me rrethanat. Nëse ka dashuri për njeriu, do të ketë dashuri edhe për shkencën. Çdo gjë ndodh në harmoni me natyrën. Kur dy dhimbje vijnë njëkohësisht, por jo në të njëjtin vend, më forta zbeh tjetrën. Jeta është e shkurtër dhe arti është I gjatë.